Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Këto ditë në xhamatin ton organizohen mbledhjet në lidhje me përmbushjen e profecisë rreth birit të premtuar, rreth asaj profecie në të cilën Allahu i Madhërisëm premtoi Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam se do të jepte një djalë të premtuar, për të cilin ai tha që ai djalë do të ketë cilësi të veçanta, do të jetë shërbëtor i vërtet i besimit, do të ketë jetë të gjatë dhe do të avijojë misionin e Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam. Kjo profeci u shpall më 20 shkurt të vitit 1886. Kjo profeci tregon mbështetjen e fuqishme të Allahut të Madhërisëm me Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam dhe përbën një shenjë madhështore të vërtetësisë së tij. Kështu që periudha që ishte parashikuar sipas asaj më 12 janar në vitin 1889 lindi ai djalë i cili u quajt Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmed, të cilin Allahu i Madhërisëm i dha mantelin e kalifatit pas vdekjes së Hazrat Kalifit të parë të Mesiut të premtuar alayhi salam. Sot unë do të tregoj disa ngjarje të jetës së këtij biri të premtuar, pra Muslih Maud, dhe gjithashtu do të tregoj se pikërisht ai ishte që përmbushte këtë profeci, por përpara kësaj dua të tregoj në fjalët e vet Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam madhështinë dhe rëndësinë e kësaj profecie. Kjo profeci nuk është thjesht e lindjes së një djali, por është një profeci e lindjes së një djali kaq të madh i cili do të sillte një revolucion në botën e fesë. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, duke u përgjigjur kundërshtarëve, kritikëve, akuzuesve, tha disa fjalë, pikërisht ato fjalë siç ju thash, do t'ju tregoj. Ai thot: këtu ai që ka vesh le të shikoj, pra Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot që këtu duhet të shikoni me sy të hapur që kjo nuk është thjesht një profeci, por është një shenjë
e madhe qiellore, të cilën Zoti i Madhërisëm ka dërguar për të treguar vërtetësinë e profetit ton Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe madhështinë e tij. Dhe në fakt, kjo shenjë është më e madhe se sa ringjallja e një të vdekuri, sepse ringjallje e të vdekurit do të thotë që të bëhet një lutje te pragu i Zotit edhe që ai të rikthejë një shpirt. Dhe në një ringjallje të tillë në Bibël përmendet për Hazrat Mesihun, pra Isain alayhis salam dhe për profetët tjerë, për vërtetësinë e së cilës kritikët kanë plot kundër argumente dhe prap, pavarësisht nga kritikët, gjithashtu përmendet që një vdekur i tillë vinte në jetë për shumë pak kohë dhe shumë shpejt largohej përsëri nga kjo botë duke i lënë të afërmit e tij në një zi të dytë. Pra ardhja e tij nuk i bënte dobi as botës dhe as të afërmëve të tij dhe as atij vetë. Prandaj, në qoftë se edhe nga lutja e Hazrat Isait alayhis salam kishte ardhur në jetë një shpirt, atëherë ardhja e tij është njësoj si mos ardhja e tij. Dhe edhe sikur të supozojmë që në qoftë se ka ardhur një shpirt i tillë dhe ka qëndruar një kohë të gjatë, edhe ai duhet të qenë një prej njerëzve të rëndomt, i cili nuk i ka bërë ndonjë dobi i botës. Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam pra thotë që në qoftë se kanë ardhur shpirtrat nga lutjet e profetëve, edhe ata në radhë parë kanë ardhur për një kohë të shkurtër, së dyti edhe sikur të ketë ndodhur kjo gjë, ata ishin nga njerëz të rëndomt, ndërsa thotë këtu me bekimin e Zotit të Madhërisëm dhe me fuqinë bekuese të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Zoti bujar më ka pranuar lutjen dhe më ka premtuar që ai do të dërgojë një shpirt të ri, i cili do të lëshojë dritat e tij deri në skajet e botës. Prandaj, kjo shenjë është shumë më e madhe, në dukje është sikur ringjallja e të vdekurit, por është shumë më e madhe se sa aq. Edhe i vdekuri edhe të vdekurit i kthehet shpirti përmes lutjes, por ndërsa këtu me anë të lutjes po sillet një shpirt i ri. Pra, Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam i u lut Zotit dhe Zoti i premtoi që ai do të dërgonte një shpirt të ri. Dhe thotë se mes këtij shpirti të ri dhe mes atij shpirti që vinte nga i vdekuri ka në mes një det të tërë. Por ata musliman që përbrenda janë hipokrit, nuk gëzohen nga mrekullitë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, madje brengosen. Kjo është ajo që Mesihu premtuesi sallallahu shkroi në tabligh i risalet. Kështu që siç Mesihu premtuesi sallallahu tha se ai shpirt nuk do të ishte në një shpirt i thjesht, por ishte kërkuar një mrekulli. Duke u përgjigjur, Allahu i Madhërisëm dërgoi një djalë, pra lajmin e një djali me shumë cilësi, lajmin e një djali i cili do të gëzonte jetë të gjatë, do të ishte jashtëzakonisht i zgjuar e mendjempret, i butë nga zemra, popujt do të bekoheshin prej tij, do të pasurohej me dituri materiale e shpirtërore. Atij do të jepe kuptimi i thellë i Kuranit famëlar, do të bëhe mjet i lirimit të atyre që janë të prangosur. Gjatë kohës së tij, bota do të pësonte katastrofa të mëdha dhe ai do të shquhej deri në skajet e tokës. Pra, kjo që u tha se gjatë periudhës së tij bota do të pësonte katastrofa të mëdha, kjo do të thotë që gjatë jetës së tij
ne shohim që bota psoi 2 luftra botërore dhe përveç atyre edhe shumë katastrofa të tjera. Pastaj ai do të shluhe deri në skajet e tokës, edhe këtë gjatë jetës së tij ai hapi misione dhe tabligh, pra thirrje të islamit në shumë vende të botës. Dhe kështu ai ushqua gjithkund, madje në përmbushjen e kësaj profecie, kjo vazhdon edhe më sot e kësaj dite. Tani do t'ju tregoj disa gjëra nga jeta dhe karakteri i Hazret Kalifit të dytë, pra të birit të premtuar, siç ju kisha thënë më përpara. Për sa i përket shkollimit të tij, pasi mësoi Kuranin së lexuari, ai u regjistrua në shkollë, madje ju desh që mësues shtesë vinin në shtëpi për t'i dhënë mësim edhe të gjuhës urdu dhe gjuhës angleze. Në lidhje me këtë, pra një mësues i quajtur Pir Manzur Ahmed Sahibi u caktua që ai, i cili disa ditë i dha mësimin e gjuhës urdu në shtëpi. Më pas u caktua Molvi Sher Ali Sahibi radhiyallahu anhu, i cili i dha mësimet bazë të gjuhës angleze, por të gjitha këto në çfarë atmosfere dhe në çfarë rrethanash ka ndodhur. Kjo është interesante dhe do të jetë interesante nëse do t'i ndjekim këto ngjarje vetë në fjalët e Hazret Kalifit të dytë të Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Pra, le të ndjekim se çfarë thot ai. Ai thot që në lidhje me shkollimin tim, mirësia më e madhe ndaj meje është nga Hazret Kalifi i parë i Mesihut premtuar radhiyallahu anhu. Ai ishte edhe mjek dhe dinte shumë mirë që shëndeti im nuk ishte i tillë që unë të shikoja gjatë librin. Dhe për këtë arsye, ai më mbante afër dhe më thoshte: "Djalë, unë lexoj dhe ti do të më dëgjosh." Arsyeja ishte që nga fëmijëria unë kisha shumë probleme në sy. Dhe vazhdimisht për 3-4 vite unë kisha dhimbje në sy dhe për shkak të këtyre dhimbjeve mjeku kishte thënë që unë do ta humbisja shikimin përgjithmonë. Atëherë Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam u shqetësua për shëndetin tim dhe filloi të bënte lutje të veçanta, madje edhe filloi të agjëronte. Unë nuk e mbaj mend se sa ditë ai kishte agjëruar. Sidoqoftë, ishin 3 ose 7 agjërime që ai mbajti. Dhe kur po çelte iftarin agjërimit të fundit, dhe ai sa kishte futur diçka në gojë, papritmas unë i hapa syt edhe bërtita që kam filluar të shoh. Por smundja la pasojat e veta dhe unë nga syri i majt e humba shikimin. Kështu që unë nuk shoh dot nga syri i majt. Mund të shoh rrugën, por nuk mund të lexoj librin. Në qoftë se dikush i njohuri im qëndron pas 3-4 metrash, unë e njoh. Por në qoftë se është ndonjë i panjohur, unë nuk mund ta përshkruaj fytyrën e tij. Vetëm më punon syri i djathtë, por edhe ai është indikuar nga syri i majt. Aq shumë dhimbje kisha sa që ne të tëra i kaloja zgjuar. Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam kishte thënë mësuesve të mi që mos e ngarkoni. Le të mësoj aq sa të dojë ai. Nëse nuk mëson, mos e detyroni, sepse shëndeti i tij nuk është i tillë që ai ta
mbaj këtë barë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam vazhdimisht më thoshte që ti mëso përkthimin e Kuranit famëlart dhe Buhariun nga Hazrat Kalifi, pra nga Molvi Nuruddin Sahibi, pra që më vonë u bë kalifi I parë I tij. Dhe gjithashtu ai më kishte thënë që të mësoja pak mjeksi prej tij, sepse thoshte që ky është zanati ynë I trashëguar. Ai thotë që Master Fakirullah Sahibi ishte mësuesi ynë I matematikës dhe I zgjidhte problemet në drast të zezë, por unë për shkak të shikimit të dobët nuk e shikoja dot drasën e zezë, sepse deri aq larg nuk më shkonte shikimi. Pastaj nuk mund të shikoja dot as për kohë të gjatë, sepse më lodheshin syt. Për këtë arsye e quaja të kotë qëndrimin në klasë. Kur më donte shkoja, kur nuk më donte zemra nuk shkoja. Master Fakirullah Sahibi një ditë erdhi tek Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam dhe u ankua për mua duke thënë se unë nuk mësoj asnjë gjë. Herë vjen në shkollë dhe herë s'vjen. Mbaj mend, kalifi dy thot, mbaj mend kur Master Sahibi, pra mësuesi, I tha Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam këtë ankesë, unë u friksova dhe u fsheva diku në shtëpi duke menduar se Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam do të më zemrohe shumë, por kur ai e dëgjoi mësuesin, më tha, I tha mësues I nderuar, ju është mirësia juaj që po kujdeseni kaq shumë ndaj fëmijës tim. Por unë u gëzova shumë që po shkoka nga një herë në shkollë. Përndryshe, sipas meje, shëndeti I tij është I tillë që ai nuk është I denj për të frekuentuar shkollën. Më pas Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe tha që ne nuk do ta caktojmë atë kujdestar në një dyqan që ai të mësoj matematikë. Matematikën e mëson se mëson, nuk ka problem. Fundja I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët e tij zdinin matematikë. Nëse ky shkon në shkollë, mirë, gjë e mirë është, por nëse nuk shkon, mos e detyroni. Unë fillova të përfitoja nga kjo butësi e Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam dhe e lash fare frekuentimin në shkollë. Një herë apo dy herë në muaj maksimumi shkoja. Kështu që kjo ishte atmosfera se si më vjoi shkolla. Por unë isha edhe I detyruar, sepse për shkak të dhimbjes së syve unë isha I lodhur, edhe përveç asaj unë kisha edhe probleme të tjera shëndetësore. Mua kisha probleme me mëlçin. Për 6 muaj me radhë unë piva vetëm lëngun e thjerrzave. Mua më ishte zgjeruar shpretka dhe më bënin masazh me radio iodide of mercury dhe kisha edhe bajamet shpesh. Kështu që temperatura e lartë vazhdimisht nga një herë për muaj të tërë isha me temperaturë. Dhe të gjitha këto I detyronin prindërit e mi që të thoshin mësuesve le të mësoja aq sa kisha mundësi. Edhe ju mund të mendoni se si do të ishte shkollimi im në këto rrethana. Një herë, thot kalifi I dytë, që një herë gjyshi im Hazrat Mir Nasir Nawab Sahibi mori testin e gjuhës urdu. Unë nuk shkruaj bukur, edhe sot e kësaj dite shkrimi im është shumë keq. Por në atë kohë ishte kaq keq sa që as nuk mund të lexonte ndokush se çfarë kam shkruar. Ai u mundua shumë për të kuptuar se çfarë kisha shkruar. Thotë që nga fëmijët e mi shumica prej tyre shkruajnë më bukur se unë. Dhe shkrimi im, në qoftë se ka ndonjë të ngjashëm në fëmijët e mi, është vajza ime Amtur Rashid, dhe ne në shtëpi kishim shpesh thoshim që do të japim 1 rupi atij që do ta lexonte shkrimin e saj. E njëjta ishte edhe shkrimi, gjendja e shkrimit tim. Dhe unë vet nganjëherë nuk arrija ta lexoja atë që kisha shkruar vet. Kur Mir Sahibi e pa testin, u zemrua
edhe më tha mua që ti ke shkruar sikur të jenë kunguj këto fjalë. Ai zemroi shpejt. Edhe i zemruar erdhi tek Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, edhe unë isha në shtëpi, edhe unë kisha frikë nga karakteri i tij, edhe kur erdhi dhe më zemruari tek Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, u friksova edhe më shumë se çfarë do të ndodhte. Sidoqoftë, Mir sahibi erdhi dhe i tha Huzurit që ju nuk po kujdeseni fare tek shkollimi i Mahmudit. Unë kam testuar për gjuhën urdu. Shikojeni pak testin. Kaq keq po shkruan se as nuk arrit ta lexoj. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam kur mori vesh që ai po fliste fjalë të tilla dhe kur e pa Mir sahibin kaq të zemëruar, tha: "Thirreni Molvi sahibin", pra Maulana Nuruddin sahibin. Hazrat Kalifi du thotë që kur Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam kishte ndonjë vështirësi, gjithmonë thirrte Hazrat Kalifin e parë të tij. Por Kalifi i parë më donte shumë. Ai erdhi dhe si gjithmonë qëndroi kokulur pranë tij. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam i tha: "Molvi sahibi, unë ju kam thirrur ju sepse Mir sahibi thotë që Mahmudi shkruan kaq keq as nuk arrin të lexoj dikush shkrimin e tij. Kështu që unë dua që sot ai të testohet." Duke thënë këtë, Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam mori pendën dhe 2-3 rreshta, shkroi 2-3 rreshta dhe më dha mua që unë ti kopjoja. Dhe kaq ishte testi që më bëri Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam. Unë me shumë vëmendje, me shumë kujdes i kopjova të gjitha fjalët. Në radhë parë shkrimi nuk ishte gjatë, edhe plus kopjimi është gjëja më e lehtë. Gjithçka e kisha përpara. Edhe shkrova shumë ngadalë. E dallova mirë, shkronjën alif, ba. Kur Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam e pa, i tha: "Mirë, unë u friksova shumë nga fjalët e Mir sahibit, por ky po shkrua ka njësoj si unë." Hazrat Kalifi i parë rinte i gatshëm për të thënë në krahun tim, ai tha që Huzur, Mir sahibi kot u zemrua, ky shkruan shumë bukur. Hazrat Kalifi i parë gjithmonë më thoshte: "Mia, pra djalë, shëndeti yt nuk është i tillë që ti të mësosh vetë. Hajde tek unë do të lexoj dhe ti do të dëgjosh." Kështu që ai së pari më mësoi Kur'anin famëlar, më pas Buhariun. Jo që ai më mësoi ngadal Kur'anin, por metoda e tij ishte që ai e lexonte dhe pastaj përkthente shpejt, në qoftë se mendonte se diçka është e rëndësishme, më thoshte, përndryshe shpejt i kalonte. Kështu që në 3 muaj ai më mësoi gjithë Kur'anin. Më pas u bën mungesa dhe pas vdekjes së Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, Hazrat Kalifi i parë më tha mua: "Djalë, të paktën Buhariun mësoje të gjithën." Në fakt unë i kisha treguar atij që Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam më ka porositur mua që unë të mësoja Kur'anin dhe Buhariun nga Maulana Nuruddin sahibi. Kështu që gjatë jetës së tij unë mësova Kur'anin dhe Buhariun, kisha filluar të mësoja Buhariun prej tij, pavarësisht nga mungesat. Gjithashtu sipas udhëzimit të Mesiut premtuar Islam fillova të mësoja edhe mjekësinë prej tij. Mbaj mend që unë dhe Mir Isak sahibi bashkë kishim filluar mësimin e mjekësisë nga Kalifi i parë. Dhe madje kemi një shaka në gjithë fisin ton që Mir sahibi kur pas ditës së parë kur shkoi në shtëpi i tha së ëmës që nën më zgjo herët në mëngjes sepse Moli sahibi vjen me vonesë në klinikën e tij, edhe unë do të shkoj i pari dhe do të jap recetë të sëmurëve, ndërkohë kishte vetëm një ditë që kishte filluar mësimin. Kështu që unë mësova mjekësinë dhe Kur'anin, komentimin e tij, komentimin mbarova në 2 muaj. Ai nganjëherë më jepte komentimin e gjithë sures, nganjëherë gjysmës. Nganjëherë kalonte me shpejtësi, siç u thash edhe Buhariun në 2-3 muaj përfundova pranë tij.
Gjatë një Ramazani ai dha komentimin e gjithë Kuranit edhe unë isha bashkë me të. Gjithashtu ai më mësoi disa libra të tjerë të gjuhës arabe. Kjo ishte ajo që unë bëra shkollimin dhe gjatë asaj kohe unë pash një ëndër prej Zotit të Madhërisëm, e cila ishte baza e dijes. Pra, këto ishin rrethana në të cilat ishte bërë shkollimi i tij. Por kur shohim fjalimet, hutbet dhe librat dhe sidomos komentimet e tij të Kuranit, shohim që ato janë dëshmi që Zoti i Madhërisëm i kishte mësuar atë. Dhe kjo është një dëshmi e përmbushjes së profecisë. Hazrat Mesiu premtu alayhisalatu gjatë jetës së tij, pra Gjelsa Salana që u zhvillua në vitin 1906, ai për herë të parë do të dilte në publik për të mbajtur, pra kalifi i dytë i xhamatit, që më vonë u bë kalifi i dytë. Dhe fjalimi i tij i la kaq shumë mbresë të thella audiencës. Këtë gjë na përshkruan një ndër sahabët kryesor të Mesihut premtuar alayhisalatu, i cili gjithashtu ishte poet i shkëlqyer, Hazrat Qazi Muhammad Zahuruddin Akmal Sahibi. Ai thot që po fliste një prej kullave të kështjellës profetike, dhe kur ai shtjellonte shirkun dhe unë e ndiqja me vëmendje, ishte një vërshim i madh i elekuencës që binte pa pushim në një moshë kaq të vogël. Mendime kaq të pjekura nuk ishin më pak se mrekulli. Për mendimin tim, edhe kjo është shenjë e vërtetësisë së Mesihut premtuar alayhisalatu wassalam, sepse ky djalë u rit në prerjen e tij, në shtëpinë e tij. Në atë kohë, kalifi i dytë i xhamatit, pra i biri premtuar, kishte një dëshirë të zjarrt për të mbështetur fen. Edhe kjo dëshirë e tregonte që ai ishte që përmbushte profecinë e të birit të premtuar. Edhe vetë Hazrat Mesiu premtuar alayhisalatu wassalam e kishte vënë re dhe her pas here shprehu mendimin e tij. Në një herë ai tha, Mahmudi ka kaq shumë dëshirë të zjarrt ndaj fesë, sa që nga një herë unë lutem shumë veçanërisht për të. Këto janë fjalët e Mesihut premtuar alayhisalatu wassalam. Natyrisht to ishin lutje, sepse ai i lute Zotit që Zoti i Madhërisëm atë ta bënte birin e premtuar, të cilin ai i kishte premtuar, në mënyrë që xhamati i tij të ecte përpara dhe lajmet e mira të përmbusheshin në jetën e tij. Në jetë shkrimin e tij të shkruar nga Hazrat Mirza Tahir Ahmed Sahibi, i cili më vonë do të bëhe edhe kalifi i 4 i xhamatit, thot, pra këtë jetë shkrim ai shkroi pasi kalifi i dytë ndroi jetë. Ai thot që në fillim të kalifatit të parë, Hazrat Mirza Mahmud Ahmed Sahibi ishte 19 vjeçare, ndërsa në fund të kalifatit të parë ai ishte 26 vjeç. Në këtë moshë të re, ai kishte mendime jashtëzakonisht të pjekura, edhe kur ai fliste të linte përshtypje për një njeri të mençur edhe të pjekur. Ligjërimi i tij nuk kishte artificialitet, kurse shkrimet ishin larg të pricave dhe të dy ishin të mbushura me dijet e Kuranit famëlart. Pas ndërimit të jetës së Mesihut premtuar alayhisalatu wassalam, në moshën 19 vjeçare, ai mbajti një fjalim për të cilin
një ndër sahabët kryesor të Mesihut Mundër Islam, Hazrat Maulvi Sher Ali Sahibi radhiyallahu anhu, thotë që një ngjarje që unë dua të përmend në këtë temë është fjalimi i parë i të birit të premtuar që ai e mbajti në gjelsa salanën e parë me njëherë pas vdekjes së Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Kjo gjelsa, thot ai, u zhvillua në oborin e medreses Ahmedia dhe të cilën e drejtonte vet Hazrat Kalifi i parë, që ishte ulur në krahun e djathtë të podiumit dhe podiumi ishte në drejtimin e veriut. Dy gjëra janë për të përmendur për këtë mbledhje, sot Maulvi Sher Ali Sahibi thot se pari atë ditë zëri i tij dhe mënyra e tij e të folurit i ngjanin tërësisht mënyrës së Hazrat Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe kjo bëri që audienca, gjithë dëgjuesit që sapo kishin ndjer ndarjen e jetës së Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, për një herë u mallëngjyen dhe shumë prej tyre filluan të qanin me lot, duke dëgjuar zërin e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, i cili sikur vinte nga një gramafon, se vetëm qenia e tij nuk ishte aty, por zëri dhe mënyra po ekzistonin. Edhe njëri ndër ata që po qanin isha edhe unë. Në qoftë se mund të themi, kjo është drejt për të thënë, atëherë mund të themi që atëherë shpirti i Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam po fliste nga shpirti i tij dhe po trombetonte që ky është djali im i dashur, i cili ju është dhënë si shenjë mëshire, për të cilën Zoti ju ka premtuar që ai do të jetë shëmbëltyr jotja edhe në bukuri edhe në mirësi. Së dyti, në lidhje me këtë fjalim, kur ky fjalim mbaroi, atëherë Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu mori fjalën, ai që gjithë jetën kaloi duke menduar, duke medituar në Kuranin famëlart, tha që sot Mahmud Sahibi ka thënë disa gjëra për komentimin e Kuranit që asun nuk i dija. Maulvi Sher Ali Sahibi thotë që ky është fjalimi i tij i parë dhe në fjalimin e tij të parë ai shpalosi urtësi të tilla të Kuranit famëlart. Pra ky fjalim ishte pas vdekjes së Mesihut sallallahu alaihi wasallam. Edhe për atë Hazrat Kalifi i parë i xhamatit, i cili ishte një dietar vigan i Kuranit famëlart, tha që edhe ai për herë të parë kishte dëgjuar. Kush ja mësoi këtë Kuran, këtë dije në atë moshë të re? Është pikërisht ai i cili edhe për Hazrat Jusufin alayhi salatu wasalam tha: "Walamma balagha ashuddahu", pra kur ai arriti pjekurinë e tij, ne i dham urtësinë, dijen dhe ne kështu shpërblejmë mirëbërësit. Pra walamma balagha ashuddahu ataynahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al-muhsinin. Kur ai arriti pjekurinë e tij, për Hazrat Jusufin Allahu thot, ne i dham urtësinë dhe dijen dhe kështu ne i shpërblejmë mirëbërësit. Edhe thot Sher Ali Sahibi, ai jo vetëm që foli fjalë të mençura, por shpalosi kuptime të thella të Kuranit famëlart. Dhe sipas Kuranit famëlart, ku Allahu i Madhrishëm thot: "La yamassuhu illa al-mutahharun", që atë nuk mund ta prek dot askush përveç atyre që janë të pastruar. Dhe fjalimi i tij tregonte që ai i cili sapo kishte dal nga adoleshenca, kishte kaluar gjithë adoleshencën e tij nën kujdesin e Zotit dhe ishte i pastruar dhe ishte i zgjedhur prej Zotit të Madhrishëm për shërbimin e xhamatit. Le ta ndjekim edhe dëshminë e një gazetari jo ahmedian për karakterin e tij. Në mars të vitit 1913, një gazetar jo ahmedian, Muhammad Aslam Sahib nga Amritsar, erdhi në Kadian dhe qëndroi disa ditë.
Dhe ai e studioi xhamatin nga afër dhe pasi u kthye në vendin e vet, shkroi një temë të gjerë rreth përshtypjeve të tij. Dhe njëra prej përshtypjeve të tij kryesore ishte edhe takimi me Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahibin. Thotë që unë u gëzova pa mas kur e takova Mirza Bashiruddin Sahibin. Ai ishte shumë i sjellshëm, i thjesht në dukje, por shumë i thellë në mendime. Përveç që bisedave të fesë, unë bisedova me të edhe në lidhje me të ardhmen e Indis dhe në lidhje me politikat e saj. Dhe unë jam habitur nga mendimet e tij të pjekura edhe në këtë drejtim. Pra në këtë kohë ai akoma nuk ishte kalif, ishte vitit 1913, në kohën e kalifit të parë. Ai thotë që Mirza Mahmud Ahmad Sahibi me shumë sinqeritet më kërkoi që unë të qëndroja të paktën një javë, pavarësisht nga dëshira e madhe, nuk mund ta përmbushja dot porosin e tij. Por unë gjithmonë do të mbetem mirënjohës nga për shkak të kujdesit që ai më kishte treguar. Takvaja e tij, pastërtia e tij shpirtërore dhe mendimet e tij të thella gjithmonë do të mbeten në kujtesë mua. Cili ishte standard niveli i adhurimeve të tij në lidhje me këtë, Hazrat Mufti Muhammad Sadiq Sahibi, i cili gjithashtu ishte një prej mësuesve të tij të hershëm, thotë që nga që unë, thot Mufti Muhammad Sadiq Sahibi, nga që unë e kam pranuar xhamatin me mesionin e premtuesit sallallahu alaihi wasallam, duke bërë bejt në dorën e tij në vitin 1890, dhe që nga ajo kohë vija shpesh në shtëpinë e tij, e kam parë nga afër Hazrat Ulul Azm Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahibin, që nga fëmijëria, që nga vegjëlia. Dhe gjithnjë e kam parë të stolisur me virtytet si turpi, sinqeriteti, vërtetësia, që nga familja ishte i dhënë pas punëve të fesë, bashkë me mesionin e premtuesit sallallahu alaihi wasallam, bashkë me të shkonte në xhami, edhe në xhumat, edhe në namazet e tjera. Një herë mbaj mend që ai mund të ketë qenë 10 vjeç, dhe ai po fale bashkë me mesionin e premtuesit sallallahu alaihi wasallam në xhamin Aksa të Kadianit, dhe ai po qante me dënesë. Pra që nga vegjëlia ai kishte lidhje të veçantë me Zotin dhe me të dërguarit e tij. Një tjetër ngjarje të kësaj natyre që i la përshtypje një sahabi të Mesit Premtuesit sallallahu alaihi wasallam. Pra kaq shumë ai qante në Medenes në atë moshë, saqë edhe të rriturit të mëdhenj çuditeshin në një kohë kur ai nuk kishte as ndonjë breng, as në një shqetësim të madh. Atëherë kur njerëzit e moshuar të xhamatit kur e shikonin, habiteshin dhe pyesnin veten se çfarë ka ky djalë kaq i vogël që gjatë netëve po përgjërohet pranë Zotit të tij dhe me lotet e tij të shumë të pafajshëm e lag sejaden. Një ngjarje të tillë, pra një ngjarje e tillë e çuditi edhe Sheikh Ghulam Ahmad Sahibin radhiyallahu anhu, i cili ishte një sahabi me Mesit Premtuesit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ishte musliman, dhe në kohën e Mesit Premtuesit sallallahu alaihi wasallam u bë musliman, në dorën e tij pra e pranoi Islamin dhe më pas u tregua kaq sinqert, përparoi kaq shumë në besimin dhe sinqeritetin dhe në adhurimin ndaj Zotit, saqë ai numrohej nga ata sahab që merrnin ilham dhe përjetonin keshf. Pra Sheikh Sahibi thot që një ditë unë vendosa që sonte, pra natën e sotme, do ta kaloj në vetmi në xhamin Mubarak, edhe në këtë vetmi do t'i kërkoj Zotit çfarëdo që dua. Por kur mbrita në xhami, pash që ishte një njeri në sejdë dhe po lutej Zotit me shumë dënesa. Dhe nga dënesat e tij unë nuk arrija
nuk arrita ta falja namazin, edhe kaq shumë më ndikuan dënesat e tij sa që edhe unë fillova të lutesha, o Zot, ky njeri që po përgjërohet kaq shumë para teje, jepja gjithçka që kërkon. Unë pastaj nga kërshëria mbeta për të parë se kush është dhe u lodha, sepse ai nuk ngrinte kokën. Nuk e di se prej sa kohe ishte aty, por kur ai e ngriti kokën, pash që ishte djali vogël, Mia Mahmud Ahmad Sahibi. Kur e mbari namazin, i thash selamu aleikum, i dhash dorën, e pyeta, çfarë ke kërkuar Zotit sot? Më tha, unë i kam kërkuar vetëm një gjë. O Zot, më trego se si e ringjall Islamin. Edhe me të thënë këtë, ai u fut në shtëpi. Pra, kaq shumë ai shtetësohe për Islamin. Edhe pikrisht për këtë arsye, Allahu i Madhrishëm ja pranoi lutjet dhe që në moshën e re i dha detyrën e kalifatit. Tani do të paraqes një lutje të Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahibit, të cilën ai përmendi në revistën Tashhizul Azhan. Pra, ishte lutja e birit të premtuar përpara se ai të bëhej kalif. Në një botim të kësaj reviste të vitit 1909, ai botoi një temë për bekimet e Ramazanit dhe pas asaj, pra në atë temë shkruan: tek po kërkoja në tavolinën time një temë për revistën Tashhizul Azhan, gjeta një letër në të cilën kisha shkruar një lutje timen që kisha shkruar gjatë Ramazanit të kaluar. Kur e lexova, ajo më nxiti fort që ta ndaja edhe me antarët e xhamatit. Kush e di se kujt do t'i pranojë lutjen Zoti i Madhrishëm dhe se si dhe kur ai do ta bekojë xhamatin ton në të ardhmen. Për të shprehur dhimbjen e shpirtit tim, po ja shtoj temës edhe këtë lutje. Se ndoshta në një shpirt i sinqert të gjej fuqi përmes saj dhe të lutet me gjithë zemër përpara Zotit, për veten e tij dhe për xhamatin e Zotit, gjë që është qëllimi im kryesor. Ajo lutje është: O sunduesi im, o Zoti im i plotfuqishëm, o i dashur dhe udhëheqësi im, o krijuesi i qiejve dhe i tokës, o nënshtruesi i erërave, o ti që dërgove qindra mira udhërfyes që nga Ademi deri tek Hazret Isai, o ti i larti dhe madhështori që dërgove profetin kaq madhështor si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o i gjithëmëshirshëm që krijove si udhërfyes Mesihun e premtuar në mesin e shërbëtorëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o krijuesi i dritës, larguesi i errësirave, te pragu yt, po vetëm te pragu yt është përkulur një rob i poshtër si unë dhe po të përgjërohet. Dëgjoma thirrjen dhe pranoma atë, sepse vetëm premtimet e tua mua më dhanë guximin që të lutem për diçka. Isha asgjë dhe ti më krijove. Isha në botën e hiqit dhe ti më solle në jetë. Ti krijove 4 elementet kryesor për jetën time dhe krijove njerëz që të kujdesen për mua. Kur unë nuk kisha as fuqi për të shprehur nevojat, caktove njerëz që vetë interesoheshin dhe kujdeseshin për mua. Më pas, ti më rrite dhe më furnizove me ushqim. O shpirti im, o dashuria ime, ti më krijove prej Ademit si baba dhe Havës si nën, dhe më linde në shtëpinë e njërit prej shërbëtorëve të tu, i cili është i nderuar pranë teje dhe i cili lute dhe përgjërohe dhe të kërkonte mëshirë për një njeri të kotë si unë. Isha mëkatar dhe ti më mbulove gabimet. Isha gabimtar dhe ti më tolerove. Ti më mbajte lidhjen në çdo vështirësi dhe në çdo breng. Kur do herë që u përballa me ndonjë problem, ti më ndihmove. Dhe kur do herë që devijova nga rruga e drejtë, ti më kape për dore. Pavarësisht nga shkeljet e mia, ti më tolerove. Pavarësisht se unë largohesha
ti mu afrove. Isha I pakujdesshëm në përkujtimin tënd, por ti më kujtove. Në situatat kur prindërit të afërmit, miqt dhe dashamirësit nuk kishin mundësi të më ndihmonin, ti më tregove dorën e fuqisë sate dhe më ndihmove. Sa herë që u brengosa, ti më gëzove. Sa herë që qava, ti më mundsove buzëqeshjen. Mund të ketë edhe I tillë që përpëlitet për shkak të largimit prej teje, por mua ti vetë më mundsove takimin dhe ma tregove fytyrën tënde. Ti më bëre premtime dhe I plotsove, kur nuk ndodhi që ti të kishe treguar mangësi në plotësimet e kërkesave të mia. Edhe unë të bëra premtime, por I shkela. Prap se prap, ti nuk më ndëshkove për ato. Nuk shoh që të ketë në një mëkatar më të madh se unë, dhe as nuk di për në një mëkatar tjetër që ti bëre mirësi kaq shumë siç më bëre mua. Nuk mund të imagjinoj dot të dhemshurin më të madh se sa ti. Sa herë që erdha te ti dhe qava pranë teje, ti ma dëgjove dhe ma përmbushe lutjen. Nuk di ndonjë rast kur ti të më kishe refuzuar lutjen kur jam përgjëruar pranë teje. Andaj, o Zoti im, me shumë dhimbje në zemër dhe me shumë sinqeritet në shpirt, kam rënë te pragu yt dhe po bëj sejdë përpara teje dhe të lutem. Më dëgjoj klithmen dhe eja për të më ndihmuar. O Zoti im I shtrenjtë, o Zoti im I shenjtë, populli im po shkatërrohet, shpëtoje atë. Nëse ata quhen Ahmedian, çfarë lidhje kam unë me ta kur zemrat dhe krahërorët e tyre janë të papastra? Që më duhen mua ata që nuk janë të zhytur në dashurinë tënde. Andaj, o Zoti im, në sajet të cilësive të tua të të gjithë mëshirshmit dhe mëshirbërësit, ti vetë pastroji ata të gëzojnë pasionin dhe besimin siç kanë pasur sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ata të shqetësohen pa mas për fenë tënde. Veprat e tyre të jenë më të pastra dhe më të bukura dhe më të dobishme se sa fjalët e tyre. Ata u fliofshin për fytyrën tënde të bukur dhe për profetin tënd të nderuar. Lutjet e Mesiut tënd u plotsofshin për ta dhe mësimi I tij I pastër dhe I vërtet u gdhend në zemrat e tyre. O Zoti im, ruaj popullin tim nga çdo sprov, nga çdo breng dhe nga çdo vështirësi. Krijo njerëz të mëdhenj në mesin e tyre që këta të bëhen një popull që ti e do dhe të bëhen një grup që ti e zgjedh për vete. Ruaj ata nga pushtimi I djallit dhe atyre gjithmonë të zbresin engjëjt. Bekoje këtë popull edhe në botë, edhe në besim. Amin. Amin o Rabbil Alamin. Kjo është lutje që, siç ju thash, ai kishte bërë në vitin 1909, shumë përpara se të bëhej kalif, kur ai ishte vetëm 20 vjeç. Edhe në atë moshë ai kishte një dhimbje të tillë për besimin dhe për popullin. Zoti I Madhrishëm e mëshiroft mira herë. Ai mundua natë e ditë gjatë gjithë jetës për të përhapur fenë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe për të përmbushur misionin fisnik të Mesiut të premtuar e të Imam Mehdiut, dhe duke përmbushur premtimin e tij, më pas shpirti I tij u nda nga kjo botë për të paraqitur pranë Zotit. Allahu na mundsoft të kuptojmë domethënien e kësaj lutje dhe na bëft të përmbushim qëllimin për cilin jemi bërë musliman ahmedian. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر